Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në orën 15:30 të ditës së enjte në lagjën numër 3 të qytetit në ambientet e portit. Një trailer ka aksidentuar për vdekje një 25 vjeçare efektive sigurisë portuale, Artineda Haskasa. Të panumërta kanë qenë mesazhet e ngushëllimit për ndarjen e papritur dhe të parakoshme nga jeta të saj. Familjarët, miqt, por edhe të panjohurit kanë shprehur dhimbjen për 25 vjeçaren. Në faqen e Universitetit Aleksandër Mosiu Durrës shkruhet: "Me hidhërim të thellë morëm vesh lajmin e ndarjes nga jeta të studentes son Artineda Haskasa. Kjo tragjedi na ka tronditur të gjithve, pedagog dhe shok të saj. Shprehim ngushëllimet më të sinqerta për familjen dhe miqt. Dritë të pastë shpirti Artineda." Edhe autoriteti portuar Durrës i ka dedikuar një status të re si u nda në mënyrë tragjike nga jeta. Sot e gjithë familja e madhe e APD-s është thellësisht e pikëlluar nga humbja tragjike e jetës e kolegës son Artineda Haskasa. I shprehim ngushëllimet të përzemërta familjarëve dhe miqve dhe gjendemi pranë familjes në këto momente të vështira. Nuk do t'jeni kur vetëm, duke siguruar se kjo ngjarje do të zbardhet, postimi vijon. Në bashkëpunim me policinë e Durrësit dhe organet hetimore, të gjitha divizionet e APD-s janë angazhuar maksimalisht në funksion të zbardhjes së rrethanave të ngjarjes tragjike në një territor të rëndësisë së veçantë. Uniforma që mbante veshur sot kolegja jon meriton respekt dhe mirënjohje pafund. Dritë të pastë shpirti. 25 vjeçaria është përcjell mesditën e sotme në banesën e fundit mes lotësh dhe dhimbjes. Ndërkohë, Blutë e Durrësit njoftojnë se është arrestuar shoferi i trailerit që aksidentoi për vdekje një ditë më parë Artineda Haskasën. Specialistët e qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore të policisë Durrës arrestuan në flagrant shtetasin me iniciale FK, 39 vjeç, banues në Malishev, Kosovë, pasi më datën 7 i pari në ambientet e portit, duke drejtuar mjetin tip MAN trailer, ka aksidentuar shtetasen 25 vjeçare AH, e cila përpasoi ka ndërruar jetë. Saktësohet në njoftimin zyrtar.